Regjizori dhe aktori Fatmir Doga ka lindur në Bulqis në vitin 1967, aty ku filloi dhe karriera e tij artistike. Duket sikur ai kishte lindur bashkë me talentin, pasi që në moshën 5 vjeçare filloi të aktroj, duke luajtur në më shumë se 70 shfaqje teatrore dhe televizive. Pasioni që ai kishte për artin e bëri atë triumfues, duke fituar konkursin mes qindra studentëve për të hyrë në Akademinë e Arteve në Tiranë, një ëndër e kahershme e tij. Vitet e studimit në akademi, përveç se perfeksionuan talentin e tij, i dhanë mundësinë Fatmirit të takonte aktorët më të mirë të kinematografisë shqiptare dhe të praktikonte gjithashtu zanatin e tij. Me njohuri që fitoi dhe dëshirën e tij të madhe për industrinë e filmit, ai ndërronte të bëhej regjisor. Kështu, pas mbarimit të Arteve të Bukura, ai punoi në Shqipëri dhe në Itali, dhe më pas u transferua në Kanada, ku filloi karrierën e tij si aktor dhe regjisor. Në Kanada lulëzoi karrierën e tij kinematografike, por frytet e mëdha do t'i jepte në Los Angeles, aty ku ai u shprëngul në vitin 2008. Megjithse ishte një rrugë gjatë dhe mundimshme për të mbërritja në Hollywood, talenti që ai gëzon i ka hapur shumë dyer, pasi ai ka prodhuar dhe drejtuar disa filma artistik, në të cilët kanë interpretuar aktorë të njohur të Hollywoodit, si Michael Madsen, Russell Hunter, Christopher McDonald, Lorenzo Lamas e të tjerë. Mirëmëngjes, ka unë Blerina. Ornella Ceka, në fakt, kolegja gazetare, na ka njohur me një kurrikulum për mbledhës të jetës Fatmir Dogës, por ne do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, drejtë për drejtë nga Los Angeles, për të mësuar dhe për ta pyetur konkretisht për këtë karrierë të jashtëzakonshme që ndoshta duke e parë nga Shqipëria vite më parë mund të ngjante edhe si një ëndër e madhe dhe ndoshta edhe e parealizueshme. Mirëmëngjes Fatmir, mirëmëngjes për ne në fakt. Mirëmëngjes Blerina, mirëmëngjes Shqipëri. Faleminderit për të qenë. Që jemi ne dhe përgëzime për të gjithë iterin e gjatë dhe padyshim të mundimshëm megjithse me fryte dhe sukses. Besoj që duhet të ketë qenë e vështirë. Po do doja të të pyesja, me qënë se dëgjuam edhe nga inserti që kishtë përgatitur Ornella, në moshën 5 vjeçare, Fatmir, kush e zbuloj në Shqipëri talentin tënd, ose kush e pa, kush i daloj ato elementet e parë të talentit tënd? Kuptohet që në Shqipëri ishin si ishin punët, nuk e se ishte si që është për shumë sot këtej, po filloj e gjitha me një recitim poezie, dhe nuk më kujtohet emri i mësuesit, po kur recitova atë poezin për para fëmijëve, gjithë bën qetësi edhe ai tha, ti tha të morësh pjesë në grupin artistik të shkollës. Aty mund të quajmë që ka nisur rruga. Po, a ishe, e kuptoje atërë, jo, ndoshta në moshën 5 vjeçare, po duke u rritur, e kuptoje talentin tënde dhe dëshirën për të rritur në këtë profesion? Unë gjatë kohës që kam qenë i vogël, më thoja marrë edhe me recitime në fillim, edhe me interpretime, edhe me këngën, më shumë me muzikën, së tarë. Pasaj, kur shkova shkollë të mesme, aty pasaj që fillova të marrë pjesë në teatër, edhe, po, ma të mosh nuk kupton, aqë ma tepër si u rritëm ne, dhe më thënë, nuk ka se kisha ato ide, dhe më thënë që do bëhem regjisor, do bëhem kështu, do bëhem kështu, no. Po, ishte knajsi, gjithmonë kur dilja për para publikut, ishte diçka speciale. Ti e ke lënë Shqipërinë relativisht herët? Shumë herët. Në vitet? 92. 92, kur një pjesë e mirë e shqiptarëve, me njëherë pas daljes nga izolimi i prej disa dekadash, vendosën të emigrojnë. Në momentin e parë që u zhvendosën nga këtu, e kishe objektiv, apo ishte në planet e tua, apo duke parë se si do të shkonte? Jo, pasi bërë Akademinë e Arteve, kuptohet që, më thënë, fillonë me ndonë ndryshe, sidomos gjatë akademisë, më thënë, fillonë mëson gjëra që ndodhte jashtë Shqipërisë, edhe filloi disi të lirohet, më thënë, filloi të hyjë informacion që nuk dinte më përpara në Shqipëri, edhe aty pastaj fillova të mendoj seriozisht. Nuk e di se si, po në kokë më ishte fiksuar që do përfundoja në Hollywood një ditë, edhe pse isha çmendur, çmenduri ta mendoja atëherë. Edhe kur hika në Itali, domethënë qëllimi ishte që
që të pikja diku në Hollywood. Aha. Edhe pasaj filloi ajo karriera e gjatë e migrantit. Pikërisht, si ka qenë e mundur për ty, si ka arritur të qëndrosh në ekuilibër, pra pa u shndruar ose pa ju nënshtruar krejtësisht vështirësive të gjithë situatës për një emigrant, duke ruajtur këtë ëndrrën edhe duke ushqyer edhe duke e realizuar pastaj më në fund. Emigracioni është kush nuk e kupton thjesht nuk e kupton për momentin një ditë. Emigracioni është shumë i vështirë. Un kam qenë shumë i privilegjuar, me të drejtën. Qoftë në Itali, qoftë në Kanada, qoftë këtej. Edhe kam qenë me shumë fat. Dhe më thonë që kam pas mundësi gjithmonë që të merresha me karrierën time. Diku më pak, diku më shumë, e kupton. Por në Itali, italianët janë popull fantastik, e kupton, po në vitet 90 nuk ishte kjo Itali që ishte sot, sepse të mparë janë bërë shumë shqiptarë, kanë bërë karrierë, atëherë nuk bëj fjalë, dhe më thonë. Edhe pasaj ikën Kanada, atje Kanadaja është mbas Shqipërisë, dhe më thonë, ku ke zemrë, ku ke lindur Kanadaja, të bëtë si një nënë që të rritën, e kupton? Atje pastaj ndryshojnë gjëra. Përpjekjet e tua të para, Fatmir, kanë qënë të gjitha të sukseshme, ka pasur zhgënjime? Shiko, zhgënjime, normal që ka zhgënjime, sepse ti pretendon që më shumë se sa që mund të arrish. Por unë, si shtash edhe i herë, i hy shumë seriosisht, e di që ka probleme, edhe nuk zhgënjem, sepse, filloj me vënejës, për shumë këtu janë njërës, janë lindë, rritë, kanë shok të shkollës, time janë gjithë në përbot. Kështu që do fillosh, ndërtosh lidhe nga fillimi, do mësësh gjuni herë. Por nuk janë person që, më deli probleme dhe nuk bëhet. Dhe në fakt nejemi duke të parë në fotografi shkëputur nga skena ose në sheshgjërime me aktorë të jashtëzakonshëm. Nuk e di nëse mund të veçoj bashkëpunimin me ndonjërin prej tyre që mund të të ketë lënë mbresat veçanta. Pyetja shumë interesante. Shiko, kam punuar me këto aktorë, të gjithë janë aktorë dhe me thënë që kanë një farë emri. Po, ma e veçanta është kur kam punuar me Timo Flokën. Timo Floko ishte mentori im, ishte aji që më pregatiti për në akademi, ishte pedagogu im, ishte zoti për mua kër isha në akademi, e këta? E qartë. Edhe rëtullohen gjërat edhe Timo Floko vjendë dhe shumë interesante. Shumë të bësh regjizorin e pedagogu tënë është eksperiencë e bugër. Si është të punosh me Timo Flokon? Për te jasaj që për ty ka një simbolik të veçantë dhe një kuptim të veçantë, sepse ka qënë aji që të ka nisur, si të tuash, në këtë rrugë. Po, si është aji si aktor? Në punë? Aje, si dhe me, është just perfect. është perfect. E di që ka një gjithë përbashkët që e kam vëndëre, të gjithë stars, ka një gjithë shumë përbashkët me njëri tjetërin. Janë njërës shumë thjesht. E pra, këtu dërsa të mbria se... Shumë të thjesht. Kemi ca modele aktorës në Shqipëri që nuk përngjajnë shumë me këtë që e duke përshkruar. Për ndaj, duke qënë se Timo Floko në gjanë pikërish në atë sektorin në aktorëve të mdhejnë të Hollywoodit, për mënyrën se si punonë dhe se si dedikohet kastit, desha thjesht të bë një verifikim me qënë se ti ke një pjesë të mirë të punës tënde si aktor, po një pjesë tjetër shumë të mirë edhe si regjisor, drejtues si aktorve, kështu që mund të thuash me kompetencë të plot. Absolutisht, është diçka me vërtetë kam vënëre. Është edhe Masiela Lusha, një shqiptare që punon këtu, është shumë e njohur, edhe ajo, për shembull, të gjithë këta ka një të përbashkët që janë shumë të thjesht edhe shumë kollaj punosh me ta. Nuk është ajo diva, ato janë si të thuash një instrument, edhe kur ti e një instrumentist i mirë, edhe janë instrumenti më i lehtë që ti mund të përdorësh, e kupton? Të jepen, të japin mundësinë që ti të krijosh. 100%, shumë interesante. Edhe gjithë, Christopher McDonald, Sienna Guillory, edhe Michael Madsen, që njihet si pak
gjithmonë shumë të thjeshtë. Kam përshtypjen që të bësh aktorin në jashtë Shqipërisë është edhe më lehtë se sa të bësh regjisorin. Shiko, nuk mund të që të bësh aktorin duhet flasësh anglishtën perfect. Kjo është e vërtetë. Gjuha është instrumenti jot. Tash mund të jetosh duke bërë sa role emigrantesh andaj këtej, po tash limitohesh, e kupton? Kështu që regjizori pastaj është tjetër gjë, duhet të kesh tjetër talent, është tjetër komplet, tjetër gjuhë. Po përveç talentit, Fatmir, është ai problemi i lidhjeve dhe networkut që duke mos si përkitur vendit ku ti tashmë e quan e konsideron familje, po ku ke mbritur me vonesë, duhet gjithmonë dikush që të prezantoj së paku herën e parë, se pastaj talenti do të bëjt vetëm, po duhet qara jo rjeta e hekurt për të depërtuar aty. Ka që në vështirë kjo pjesë? Shiko, ka një sekret, çdo gjë është në vështirë, sepse, shiko, një punë që duhet të bëjnë të gjithë duhet të jenë në film, në aktor, regjizor, është puna me bukur më botë. Por, unë mendoj që ka vetëm një sekret. Në qëse nuk jenë në ndimat, në qëse je i thjesht, në qëse je njërime i respektuar, dhe me thonë që debaton me gjërat, jo fletë prapa kurizit, ose gjërat që i bëndi sa njërës të vegjën, aty pastaj ngeve vetëm talentin. Në qëse ke dhe talentin, e ngro. Modestia është qëllësi. Është shumë rëzja. Edhe fjeshtësia. Shumë me vërtet. Nuk do njëri të punë një njëri që gjithë mund të kryo probleme, probleme, probleme. Ke një merit tjetër, që tërthorazi mund të lidhet me atë të talentit tënë për aktrimin edhe regjisurën, është ajo që kur ke mbritur në vitin 1998 në Kanada, ke vënë re mungesën e një radioje, një zëri për shqiptarët që jetonin atje, dhe ke ngritur radion e parë dhe gazetën e parë Shqip në Kanada. Po, është e vërtet, ku shkova në fillim dhe më thanë, vura re që nuk kishte media. Shqiptarët gjeshin lajmet, i binde një numër telefoni dhe dikush linde një mesazh atje 30 sekonda. Edhe, po, me ndimin e ca biznesmenve shqiptarë, në bërët mundër që t'hapi gazetë e parë, ka qenë me ngjyra, 2000 kopje, ishte një sukses i jashtëzakonshëm. Pastaj radio, me ndimin e Fisnik Prishtinës, një shqiptar në origjinë nga Kosova, që jeton atje. Edhe disa vite, gati 10 vjetë, do më thënë, një kushtova asaj, edhe pastaj vazhdova me profesionin tim, kalova full time në punën time. Po radio vazhdon? Radio vazhdojnë, pasaj u hapë dhe televizioni, kjo hapë një shokë e imi. Po, po, vazhdojnë. Dhe ti u zhvendose në Los Angeles? Po. U aktualisht jetonë dhe punonë? Po, po, po. Los Angeles, edhe në fillim punët që bëja në Kanada, dhe më thënë ishin produksionet që ishin për Hollywood, edhe distributorët, edhe aktorët, edhe gjithë. Po, ja, nga 2008, pasaj, prendaj edhe ika nga Kanadaja, fillovat merem me filmin 100%. Jemi të gjithë duke kaluar një situatë goxha komplekse edhe të vështirë. Si po e përjeton Los Angelesi dhe gjithë industria e kinematografisë, më e fuqishme janë botë, do të thoja, këtë moment. Vetë të ka ngacmuar për ndoshta ndonjë skenar ose për ndonjë subjekt interesant, je duke përgatitur diçka? Unë me thënë drejton, po të mos kishe ndodhë pandemija, që është diçka që gjithë bjem dakord, diçka që askush nuk e ka menduar, në dhënë është katastrofë. Po të mos ishte, unë në fund prillit do isha duke filmuar një film, dhe pasaj kam edhe dy filmat tjerë, se gati për një 2-3 vjetë do isha busy, edhe jam busy, shdo gjatë do s'postohet, edhe askush nuk e din deri kur, po do s'postohet shdo gjatë, do shkëm back, do shkëm normal, të jetë normal, por film me këtë temën e pandemisë, jo, nuk janë shumë njerë si po e mendojnë. Në që se do mendoja tani, do mendoja në base të boja diçka që kishe lidhe me Shqipërinë. Unë e kam bërë një film, po ajë filmi nuk është, janë shqiptarë rolet kërësore, po diçka që tishtë të tamam, me thja 100% shqiptarë, por ajo mund mendoja diçka që
you know, që mund t'i dedikoj të kohë, kupton? Shqipërinë e frekuenton shpesh Fatmir? Fatkeqësisht jo, në 30 vjet që kam hik, domethënë kam ardhur gjithsej 3 herë. Mm. Edhe se kam hik, s'kam asnjë njerëz, njerëz të familjes nuk është askush aty, janë gjithë jashtë. E kuptoj. Kështu që nëse do të vije, do të vije për një bashkëpunim për një film. A, mund të kemi një shkëputje thjesht të videos, nuk është problem se rekuveroj me një herë. Isha duke thënë, ndoshta ardhja jote e radhës në dhe do tjetë për një bashkëpunim, bashkëproduksion, ose një produksion komplet shqiptar? Ajo është, Mithel, ajo është për mund tjetë jashtë planëve të mija, të punëve të përdishme që bëjë. Shiko, kemi marrë shumë nga Shqipëria. Populli shqiptar, populli shkret shqiptar, pagun, you know, me takset e veta që ne të shkollohemi, edhe ne hik njën, hik tjetëri, edhe disi duhet ta kthejmë mbrapsht atë, e kupton? Edhe unë mendoj që edhe unë duhet bëja të pjesën time, e kupton? Por çfarë ke më shumë mall? Nëse, se 30 vjet nuk janë pak, po... Në Shqipëri çdo gjë ka mall, e kupton, është vetlindja ime, e kupton? Edhe çdo gjë, absolutisht çdo gjë. Edhe pluri është më i mirë në Shqipëri. Aty kur jeton aty mendon ndryshe, po beso mua, krye jashtë mendon krejt ndryshe nga ajo. E vërtetë është. Po vendlindja është vendlindja dhe nuk bëhet dysh. Fatmir, unë do të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim të sinqert edhe të uroj që në planet e tua më të afërta të realizohet edhe ai, si që të janë realizuar të gjithë të tjerët, i një produksioni 100% shqiptar, ashtu si që e ndëron, si që e ke dëshirë, edhe të uroj gjithë të mirët edhe shumë suksese në punët e tua të ardhshme që për momentin si që të janë në pauzë, po me qetësin edhe durimin tëndë do të dishti të i presësh. Faleminderit shumë, Blerina, faleminderit për kohën edhe për interesimin. Absolutisht që do mbajmë kontakt edhe do vinë në Shqipëri dhe do da bëjmë një film që do tjetë 100% shqiptar, jo shumë gjatë, të më thënë shumë afer. Forza. Edhe pas taj besoj e vazhdojmë të bisedën në atë moment. Të falenderoj shumë, të urej shumë suksese edhe gjumë të ëmbël në këtë orë. Faleminderit edhe ju një ditë sa më të bukur. Edhe lani duart, rini edhe kujdesur e urvetën, po. Faleminderit.